Më në fund e kuptova pse vajzat koreane I kanë flokët aq të bukur dhe të shëndetshëm dhe si më ndafsh. Dhe e di shumë mirë që do më pyesni nëse doja u tregoj arsyen apo jo. Dhe normale që po. Unë si rrallëherë gjeta një shampo me ofertë dhe thash, okay, do ta porosis. Dhe porosita direkt. Nuk u mendova fare. Unë nuk para porosis gjëra kështu direkt, se I shikoj në ofertë dhe ti porosis, sepse zakonisht mendoj që këto produktet e ofertave janë thjesht produkte që duhet të hiqen. Por këtë herë nuk e di pse thash okay, do porosis. Dhe okay, shampoja ishte shampo koreane dhe unë do ja u tregoj tani. Është kjo shampoja këtu. Dhe duke qenë se këtë periudhë kohë kam pasur shumë rënje flokut dhe po bëj çudi tani se nga më vjen kjo rënja e flokut, bëra dhe analizat, I pash I kisha të gjitha shumë në rregull, pash nivelin e hekurit sepse zakonisht kur mua më bie shumë niveli I hekurit, ndodh që fillon të më bien flokët. Dhe okay, kisha vetëm njërin që ishte pak më ulët se sa duhet, ishte brenda normave. Po, okay, mora pak hekur tani. Dhe tani besoj dhe dyshoj që pjesën tjetër e bën shampoja. Unë jam duke përdorur një shampo greke, e kam marrë në një supermarket grek. Dhe tani jam duke menduar mos ndoshta ajo po më shkakton rënien e flokëve, sepse nuk kam mundësi tjetër. Dhe kështu, kjo ishte për rënien e flokëve, për zgjatje, ka shumë vitamina, është me kafeinë. Dhe po, është me kafeinë, është për të dalë flokë të rinj, me sa kuptova. Po, dhe me sa dim këto shampot koreane nuk kanë sulfate, gjëra kështu. Dhe po, që në larjen e parë, më besoni, do t'ja ulem me foto këtu që të kuptoni dhe do ja u shkruaj. Kisha tek kreri që I kre flokët për t'i drejtuar. Kisha tufën me flokë që më kishin rënë herën e fundit dhe I hoqa ato, I lash me janë dhe vlodha dhe flokët e sotëm, se normalisht që kur I kre flokët me krer ngelen flokë atje, por këtë herë, do me thënë të shikoni diferencën është për t'u habitur. Dhe kështu. Prandaj them që këto shampot janë fiks arsyeja pse ato I kanë flokët kaq shumë të bukur. Dhe tani unë do filloj të ndërroj çdo produkt tjetër, do marr vetëm produkte koreane për flokët. Që tani e tutje besoj të t'i kem flokët kështu si më ndafsh, nuk e imagjinoj dot sa të bukur që janë, që vetëm shampon kam përdorur, imagjino të marr një balsam edhe një vaj hidratues për majat. Perfekt. Kështu dhe doja të ndaja këtë patjetër me juve, sepse ndoshta dikujt mund të hyjë në punë edhe mund ta ndihmoj me këtë gjë. Do shihemi në një video tjetër. Bye!